për burdushin, a kënë dëgjuar dhe çfarë mesazhi kishe pas për burdushin? Sirbazët i ki në çdo kohë dhe çdo vend. Edhe parametrit e tij duken qartë, nuk ka nevojë për shembull me diskutu ose me komentu rreth një sirbazit. Ai i cili mirët me sihr, dihet. Ne duhet popullatës muslimanëve t'ja bëjmë me dije se t'i largohen këtyre njerëzve që mirën me sihr. Njerëzve që mundohen t'i mashtrojnë, njerëzve që pretendojnë se shërojnë ose kështu me radhë. Dhe në fund dalin të mashtrum dhe dëmtum. Mirë po, në anën tjetër ka njerëz cilët kanë sherr në veten e tyre. Sa ka hajër, ka Allah shumë sherr. Ata që ka lipin hajrin, ka njerëz që lipin hajër shërim, ka njerëz që lipin sherr. Edhe shfrytëzojnë shkojnë taj. Kjo është, njerëzit, ne duhet qëllimi kryesor i joni është që ja shpjegojmë njerëzit se ai i cili mirët me sihr, edhe ai i cili shkon te sihirbazi, duhet ta dijë. Sikur që ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku shkon te një fallxhor dhe i beson e ka mohu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ose në vajtin tjetër nuk i pranohet namazi 40 ditë. Pra, kjo është punë e besimit. Si dush me hup imanin, shko te ai. Si dush me hup imanin, shko besoj atij sirbazit, i cili të mashtron dhe t'i bën 300.000 intriga. Edhe në fund e dëmton finansisht edhe asën në fund nuk i kryen. Une personalisht kam raste që kanë ardhur te unë, janë kanë edhe te ai. Kam raste, të jam kanë te ai. Edhe normal se sihirbazi dhe shumica e njerëzve që shkojnë te ai e vërtetojnë se është njeri tradhtar, njeri i cili rran, njeri i cili mashtron. Mirë po, ai i cili shkon e ta dije se në rrezik e ka imanin e tij. E ka mohu ato që i ka ardhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka bërë gjuna të madh. Mirë po, si personalitet sihirbazi ka shumë. Dhe rranat e tij kanë ndoqët se janë shfaq. Shumica e njerëzve e kanë kuptuar se kush është, çka është. Dhe si vepron ai. Me shërim nuk kam dëgjuar, domethënë, dikush që është shëruar, si ka shkuar te ai dhe ka ardhur masën e tij dhe i kam lexuar rrokën. E kam një rast për Prizrenit. Më erdhi një rast, i cili kam lexuar disa ditë, alhamdulillah, i kishte do lëvizje, kishte një vajzë. Edhe masi që lexova 2 ditë rrokje, një ditë për ditëve veç e preka me dorë kështu, e hetova si ka dhimbje shumë. Zakonisht disa prej që janë smut, kur ti lexosh rrokje pak më tepër, veç nëse e prek trupin e tij, e ndin vetin sikur më jam shumë e thik. Dhe vazhdova pastaj edhe 1-2 ditë tjerë lexova dhe u ndërprend gjithë lëvizjet që kishte në trupin e saj. Alhamdulillah pe Allah. Nuk kishte tha, i lexova një herë, 2 herë rrokje, tha nuk kam kur fal lëvizje. Edhe normal. Kur nuk ka kur fal lëvizje, kjo tregon se është ndërprerë domethënë ndikimi i botës gjinëve dhe personi është kthyer domethënë në atë situatë ku sikur që çka qenë. Kjo është domethënë shpjegimi i këtij personi. Nuk ka nevojë të komentu, dihet ai i cili mirët me sihr, njerëzit që shkojnë te ai në dinë se e kanë hub, janë në rrezik me hub imanin dhe kanë bërë gjuna të madhe. Po ato si kanë shku për shumë këtë video të ndëgjën edhe për nga konte sihirbazi pas kanë pas informata. E thotë se kam ditë do të thotë. Ai rok shumë ka të iman sikur të këtë situatë. Se ka ditë shumë, ndosh viton në këtë kukush farë punë pas kam bëhet. Shumica thënë zonë që në të bokë. Kjo është mesele, për shembull, a muna me arsitu dikon në këtë kohë dikon me padituri, për shembull me xehel. A muna me arsitu se ajo është në gjendje për shembull me vetë doni hoç. Mund me vetë doni hoç, pse nuk e vet. Faselu hadhikri in kuntum la ta'lamun. Vetëm ato që kanë dishur nëse ju nuk dini. Ti pse vepron para se njëherë bën veprën e pastaj e thet nuk di. Pse nuk vet?
e pastaj vepro. Edhe kjo është, domethënë, është një apel për gjithë ata që e kanë këto smundje, që e kanë këto probleme, mos merr guxim me njëherë me shku pa e vetë do një hoxh i cili është i besueshëm. E vetë një hoxh i cili është i besueshëm. E thirr në telefon ose çtash nëpërmes Facebookut ose nëpërmes mediumeve. Ka emisione nëpër televizi, e vetë një hoxh i cili është i besueshëm, ja parashton pyetjen, a bën me shku te ky filani? A është njeri i cili shëron me të vërtetë apo është njeri i cili mashtron? Nëse njeri mashtron, atëherë do të shnikën, se ishte vetën rrezik. Se don me hub imanin, bërëm shka. Ama në këtë rast nuk mundesh më arsjetu ti e ki bë veprën e pastaj interesohesh se a është mirë apo nuk është mirë me shku te ky personi. Nëse thojmë se personi ka jetu me një rreth ku s'kan dëgjuar domethënë për këto gjëra. Tash alhamdulillah, e ki internetin, ki mediumet, ki emisionet, mundesh me vet, ki xhamia. Po sa është në vend, mundë me thonë për shembull dikush atje në Amerikë ku s'ka asnjë musliman, e ka shku do në vend, s'ka pas në rrethin e tij musliman ose s'ka pas xhami ose s'ka pas imam, s'ka pas hoxh i cili ka pas mundësi me vet. Për atë, kjo është një apel për të gjithë ata që kanë këto smundje, që kanë këto probleme, mas pari në ta vetin hoxhën i cili është afër aty, ose hoxha i cili është i besueshëm te ata, hoxha i cili është i njohur, jo veç pa marrë parasysh, hoxha i cili është i njohur, e ta vet, a bën me shku te ky person dhe pastaj ne të veprojmë. E jo veprojmë, shkojnë nëpër 100 vende, e pastaj hoxha më kon te ky, më kon te ai, i kë më ka shkruajtur një Ajmali, ai më ka dhënë një gjë me vënë te dera, ai qetrin në Prag, ai qetrin në Rjastak. 100 vet këni ujë më ka fry, ai qetër një zhiv më ka nxjerr. Këto janë muhabete. Këto janë çdo ditë i ndëgjoj këto muhabete. Thirrin telefon thotë, është një hoxh që nxjerr të zhiv. Çfarë zhiveve subhanallahu. S'ka lidhje kjo me këtë punë. Shërimi është i vetëm Kur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa. Fjala Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu është ai i cili shëron. Duhesh me kuptuan, duhesh me base vepin. Dhe kjo është, nëse është personi i cili nuk ka ndëgju kur për Islam, edhe nuk din kur gjë për Islam, edhe është me një vend ku nuk ka pas mundësi me vet, atëherë mujna me arsjetu. Ama njeri i cili jeton në mesin e muslimanëve, ka mundësi me vet, ka hoxhallar në afërsi, ka mundësi nëpërmes internetit me mu interesu dhe me vet. Atëherë nuk mund të arsjetu këtë person. Nuk mund të arsjetu. Atëherë këtime që kanë gabu, le të pendohen, inshallah ja pranon pendimin, dhe kur mos gabojnë të shkojnë për kësi njerëzit. Fallgjorë, sirbaze, dëgjalla, njerëzi që ka i mashtrojnë, ai cili vetë emën, nanës, babës, date, me dije se ajo është sirbaz. Ajo është sirbaz. Ai cili të shkruan Ajmali, dije se s'ka piti kur gjë. Ai cili lexon Kur'an, aty duhesh me shku. Se Kur'ani është shërim bi idhnillahi ta'ala. Sikur që Allahu subhanahu wa ta'ala këtë e ka vërtetuar në Kur'an. Kjo është.